Sot ne jemi këtu për të folur për imbarazim gjinore për ngasmimin në vendin e punës dhe dhunën që ushtrohet ndaj punonjësve të Shqipërisë. Një nga vendimet kryesore të Kongresit të 7 Bashkimit Sindikatet Pambarë Shqiptare është eliminimi I presionit I dhunës në vendin e punës për punonjësit shqiptarë, qoftë të elementit femër, qoftë të elementit mashkull. Në këtë kuadër Bashkimi Sindikatet Pambarë Shqiptare në bashkëpunim me Solidaritet Center përzhvillon këtë projekt për të ndaqësuar punëdhënësit shqiptar, punonjësit shqiptar në lidhje me eliminimin e dhunës seksuale dhe dhunës që ushtrohet në vendin e punës. Kjo do të eliminohet nëpërmjet ndërgjegjësimit punëdhënësve dhe ndërgjegjësimit punonjësve dhe nëpërmjet kontratave kolektive që ka lidhur Bashkimi Sindikatet Pambarë Shqipërisë. Në Shqipëri, një ndër dy femra kanë përjetuar një nga tre format e dhunës, psikologjike, fizike, seksuale. Mos lejo askënd, asnjëherë të mendoj të ketë nën kontroll personalitetin tënd. Trupi I një femre, mendja e saj, digniteti I saj janë të shenjta, të paprekshme. Heshtja vret, merrjet njerëzish të papajshëm. Dhuna vret më tepër se sa COVID-19. Punëtorët duhet të jenë të sigurt në familje, të sigurt në punë. Bashkimi I Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë I bën përsëri apel qeverisë shqiptare të ratifikojë Konventën numër 190 të Organizatës Ndërkombëtare të Punës për eliminimin e dhunës dhe ngacmimeve në botën e punës. Denonco, zbato, ratifiko.